Numri i lartë i aksidenteve të ndodhura kohët e fundit ka shtyrë kryqin e kuq dhe ga durës që në bashkëpunim me institucionet të tjera si pushteti vendor, drejtoria e shëndetit publike të tjerë, të organizonte në sheshin kryesor të qytetit një aktivitet sensibilizues për dhënien e ndihmës së parë. Instruktorët dhe vullnetarët e kryqit të kuq Durrës demonstruan para të pranishëmve disa teknika për dhënien e ndihmës së parë. Teksi u vendos kryesisht në nxjerrjen nga makina të dëmtuarve, heqjen e kaskës në rast të aksidenti me motor, frymarrje certificiale, ndalim të hemorragjisë e të tjerë. Sekretarja e kryqit të kuq DG-së Durrës, Brunilda Lamçe, tha për Radio Televizionin Adrianet se është mjaft i rëndësishëm sensibilizimi i qytetarëve për dhënien e ndihmës së parë, sepse kjo ndërhyrje mund të shpëtojë jetë njerëzish. Kryqi i kuq shqiptar në të gjitha degët e Shqipërisë është marrë ndërmarrë kjo iniciativë me organizu aktivitete ndërgjegjësimi në të cilat do fokusohet të promovimin dhe rëndësinë e dhënies së ndihmës së parë dhe sigurinë rrugore dhe sigurinë në punë. Kryqi i kuq së bashku me vullnetarët e tij ka bërë të mundur promovimin me anë të fletpalosjeve mbi disa këshilla se si mund të jepet ndihma e parë në rast aksidentesh dhe në rastet e aksidenteve në punë, gjithashtu dhe disa këshilla mbi qarkullimin rrugor, mënyrën se si të kalojnë kalimtarët nga njëra në anën tjetër dhe të tjera me radhë. Dhënia e ndihmës së parë merr një rëndësi të veçantë kohët e fundit kur numri i aksidenteve rrugore ka ardhur gjithnjë në rritje. Në shumë raste pritja e ambulancës mund të rezultojë fatale për të aksidentuarin, prandaj është e rëndësishme ndihma e parë që mund të ofrohet nga personat e pranishëm në vendngjarje.